Përshëndet, jetë mirë se erdhët në videon e sotme. Sot kam një IKEA haul, sepse kam blerë shumë gjëra të IKEA dhe duhet t'ua tregoj. Nuk e kam hapur kutin tamam, thjesht i kam hequr ato lidhset, sepse mora që mbrëmë dhe doja të shikoja gjëra që ishin brenda, sepse nuk i kam parë live, thjesht i kam porositur online. Edhe pastaj prita e lash që ta filmoja sot me dritë, edhe që t'ua tregoj dhe juve njëkohësisht dhe të shikoj vetë. Kam blerë shumë gjëra për kuzhinën. Të gjitha gjërat janë për kuzhinën, sepse kemi ardhur në një shtëpi të re dhe këtu nuk kemi, ne vetë nuk kishim mobilje dhe shtëpia është pa mobilje, kështu që jemi duke e mobiluar vetë pa nga pak. Dhe në kuzhinë na duheshin shumë gjëra, për momentin jemi vetëm me dy pjata, dy lugë dhe një fik. Por që mbrëm bëm si bëm që mund mos ta hapje këtë kutinë dhe përdorim ato që kishim deri mbrëm, vetëm për hir të videos që tua bëj tani unboxing tamam. Është hera e parë që kam porositur nga IKEA online, se kam vetëm një herë vetëm live, po tani nga që kishim shumë gjëra dhe ajo është larg, mendova më mirë porositim online dhe i marrim si kuti afër shtëpisë dhe i sillim direkt që mos lodhemi duke i ngritur kot. Sepse janë gjëra që dhe rëndojnë, pjata, gota, edhe kështu gjërash. Tani do filloj direkt, sepse nuk do të vonohem. Kutia është kjo dhe ka këtë pjesë sipër që hiqet. Edhe këtu brenda kemi gjithë gjërat. Kam vendosur sipër nga këto letra që nuk disi kisha parë në një paketim, por më sa duket janë thjesht mbrojtëse që i vënë sipër dhe në fund. Dhe fillojmë me gjën e parë që është një tigan. Ky tigani është i ngjashëm me tiganin që kemi pasur te shtëpia e vjetër, sepse edhe te shtëpia e vjetër që ishim, ajo ishte mobiluar vetë dhe kishte dhe në kuzhinë dhe ka pasur që shumica e gjërave aty ishin nga IKEA, normalisht gjithë këtu te IKEA blejnë. Dhe ky tigani ishte shumë i mirë, përdora gjatë kohës isha te shtëpia e vjetër dhe thash që kur të blej tjetër do blej si ky, sepse nuk është shumë i shtrenjtë dhe është nuk ngjitës nga këta që nuk ngjisin. Atë ajo ishte letra. Është kështu me këtë veshje në zezë. Po. Edhe ka një letër këtu. Është i madh, diametri ishte 28 cm, për dy vete që jemi ne mjafton, është shumë mirë. Edhe shpresoj tani që ti jetë të i bëj gjërat mirë mos të ngjisi, sa gjë që unë më shumë është kur ngjisin tiganët. Okej. Këtu është një kuti me luk pirunj dhe domethënë luk të mëdha, luk të vogla, pirunj thik, apo jo. Po. Edhe është një set që ka 6 luk të mëdha, 6 luk vogla, 6 pirunj, 6 pika. Ne nuk kemi fare si quhen shqip, luk pirunj, domethënë këto mjetet që përdorim për të ngrënë. Nuk kemi fare, kështu që na duhet blinim, edhe kjo kutia ishte me 24 copë, domethënë. Dhe kushtoi 149 krona, që janë pak a shumë 14 euro. 14 euro për 24 copë të tilla, besoj që është okay. Do ta hap një për sa për ta parë se si janë nga brenda, edhe çfarë cilësi e kanë, se nuk i kam parë live. Më në fund pas 100 gjitëseve që hoqja mund ta hap. Paketimi është shumë mirë dhe janë siguruar shumë mirë, kështu që nuk kam çfarë të them për këtë, po shikoj për shembull një lug. Ta marr në dorë, po çik vështirë ta nxjerr pa e hapur gjithën. Ah, okay. Kështu është luga. Besoj që duket. Okay, atë sot nuk kam dritë. Është gocën mirë, si mathësi është fix, materiali nuk është shumë i trasë, është shumë i hollë, mendoj që është okej. Okay. Edhe, mirë, janë si për look, se do bëndë në gjithë madhe me këto. Po kisha alëse, kisha edhe një version të më të lirë, edhe i versioni ishte 12 copë në duket, që do me thënë 4 look, 4 gjdo gjë këtu. Dhe ishte 50 krona, 5 euro, po, thashtë që ndukë nuk jam lenës dhe dhe jetë kualitet shumë i keqë. Edhe vendosat merja këto që ishin pak më të shtrejnë, edhe mendoj që kam për mirë, se këto duke në gogja mirë. Okej, okay, gjërat e tjera janë të vendosura në shumë paketin. Okej, okay, të tërgoj dhe këto që janë veç të hapura. Këto të dyja janë nga këto kapset për sobën, që kur nxjerr tavën nga fura, i kap kështu. Edhe pas kam një gogja letër këtu që më të bitë. Okej,
që në ka përdorimi i këtyre në 100 milion gjutë botës. Pra e shë njerë. Se e dhimbe se si përdorim ta. Po janë të lezit, me më pëlqeu matësia, ngjyrat, edhe materiali është i mirë. Nuk kishim, kështu që i mora, dhe këto kushtonin 2 euro të dyja, nga 1 euro se cila, kështu ka tjelë. Ndo shatë qik më pak në 10 cent. A, duke në lezitëm. Për kuzhinën time që është vetëm me ngjyra bazike, dhe që të shkojnë. Edhe tani okay, do të fillojmë vërtet me këto që janë të paketuara mirë. Kjo e para këtu. Pas ka dhe letër si kjo, edhe letër të bardhë që mos të kyna, sepse janë pjata të besoj. Okay. Janë pjata të thella, sepse këtu të kjo shpia ishin disa pjata që i kishte lënë një person që i ka përdorën për para, po ato ishin të cekta dhe nuk kemi asnjë pjatë të thellë për të ngrënë një gjellë, një supë. Për supë në fakt kam blerë ca tasa që duha të rëgoj, po këto ndoshta janë për diçka më midis supës dhe një gjeje që s'ka lëng. Edhe duken të mira, nuk e di si ju duken, janë porcelan të bardha, as shumë të holla, as shumë të trasha, materiali i kjas më të qenë se nuk janë as shumë nga të rëndat, janë të leta, po janë këtë gjëtë mira dhe duken shumë bukur, mora 4 copë, sepse ashtë mjaftojnë për në, nuk në duen shumë, edhe to janë. Këto ishin 4 copë. Këto ishin me çmimi ishte për copë, domethënë një nga këto tas, në një nga këto pjata të thella ishte 9 krona. Edhe që i bie një 90 cent, 80 cent, diçka të tillë. Pra në Shqip fare 900 lek një pjatë, pak a shumë. Një pjatë të thellë. Okej, këto do të jenë tasat. Edhe këto të patetuar një tojë. Edhe këto tasat që kanë kështu janë për supë, më shumë ose për ndonjë tjetër me lëng, po për supë i mora unë. Janë pak a shumë si materiali i pjatave. Jo pak a shumë, po është i njëjti material si i pjatave. Edhe 4 copë kam marr. Nuk janë shumë shumë të mëdhenj, ja, po as shumë të vegjël jo. Kështu që i mora edhe këto për të ngrënë diçka me lëng, se për momentin nuk bëjmë asnjë gjë me lëng. Kemi disa tasa qelçi që janë nga ata që merren ushqimin vetëm në punë, po i përdorim vetëm në shtëpi se s'kishim. Edhe kështu, edhe këta ishin nga 9 krona një tas, që i bje 800 lek, 900 lek vjetra në Shqip, ose 80 cent, 90 cent në euro. Edhe mendoj që se qëmi të gëgjën mirë, mua më përqenë shumë cilësia, edhe në disia në dorë, se kjo është rëndësishme. Ok, kjo, më kem bëjmë në që është, se kej një fond të që bitëshua. A, është filxan, okej, kam përësit të filxan, që të se nuk kemi. Unë ideja që të ishin filxan dhe për kafe, dhe për të pirë qaj, po këto mund të përdojsh dhe për ujë, po unë kam përë dhe gota tjera që duhet të regoj. Por më pëlqyen shumë filxanët transparent, më duket shumë bukur, që do mos kur pi kafen të këto, më gjason sikur duket më mirë, duket sikur në një lokal fancy. Dhe i mora qelqi, kishte edhe të bardhë, por që thash më mirë po i marrë qelqi transparent, sepse më duket më të bukur kështu. Është madhësi shumë e mirë për të pirë kafe, si kafe me qumësh, do më thënë jo, kafe kështu espresso. Dhe për të pirë edhe qajnë, edhe për të pirë ujnë në njerë, kur nuk e gotë larë. Kështu që kjo më duket shumë zjedhja e mirë, edhe më pëlqenjë shumë. Mendoj që, nuk e dikësa më pëlqenjë shumë filxanët transparent, që duken si gotë, po kanë edhe këtë bishtin. Edhe këto ishin me copë, më duket se një filxhan ishte një 10 krona, 1 euro, diçka e tillë. Që i bie diku 1000 lek shqiptare, ndoshta çik më shumë se 1000 lek, 1100, 1200 lek, por mendoj që ja vlejnë, edhe duken shumë të bukur. Këtu është dhe një listë me gjithë artikujt që janë vlerë, edhe pas ka si një gjithë, ndoshta për të këthyrë në një gjë. Nëjse, nuk besoj që do nga duhet të këthyrë një gjithë, po më pojmë baj njërë. Ta një këtu është një gjë më dhe, a për të hapë dhe këtë, se besoj që është filxhani tjetër, se mora të një sajnë.
masazhi, një të filxan, se ishë të regova filxan gjami, me të një të në qmim, të ishë mora dhe copë, sepse një është shumë pak. Tani këtu, kemi një gjithë madhen që më mërë mëndje, ose janë seti të nxereve, sepse mora një set të nxere, që kështë tre të nxere me masit ndryshme, nuk ishën shumë të më dha, po për një mirë janë se dy persona jemi, që që ishën dhe me ofertë, edhe besoj se është ajo, po pa hapë njërë. Okej, po. Ky është seti të nxereve, dhe të nxere të tjera janë brenda kësaj. Kjo i bje që është nxereja me madhen, dhe është e paketuar kështu. Atëherë, këtu janë 3 të nxere dhe ishin 178 krona, që i bje 17 euro, edhe bëj një vetë logaritë në shqip, në MLE, por që mendoj se për 3 të nxere ishte një qëmim shumë i mirë. Ti hapë të shofë dhe pak to që janë brenda. Pse s'pes kanë, apo i kanë brenda këto edhe kapaku e kemi përsu që është një gjithë si mbajtëse që e përdor për të hapur kapakun e pas ka të pjesë i duhet të montuar vetë këtu brenda. Kjo letra, okej, kjo ka foto në 3 të nxereve, këto ishën 3 të nxereve që porosita, po që do i shikoni dhe tani që të poj hap. Kjo është e dyta, që ka dhe bishti i kësaj është këtu që duhet montuar, sepse që janë dhe të montuar e të gjitha. Atyre. Dhe kjo është e vogla fare, të nxirë e vogël, që po mendoja ndoshta për të zirë në një vezë, për përnë një gjithë që nuk do shumë vend. Dhe këtu brenda të këtyre ishtë një qese me gjithë këto për të montuar, që mendoj që mund të montoj tani të njëra të pakën, sa për t'i parë të duken. Kemi një bisht, edhe nga këto si tip kapakës që vjen të kapaku gjamit. Por nuk e di ku shi bën kujtë tani. Apo një soj, oke ja një soj më duket. Një soj e pas kam bishtin dhe pjesa e kapaku në soj. O, që në kam me vita, oke do i montoj më vonë. Se do marrin kohë tani që ti montosh me vida, duhet edhe në një kaçavik besoj. Po pas kanë vida të vogla këtu, mos e që duket. Edhe këto janë, ky është bishti. Edhe këto janë ato që vendosen te sipër kapakut, si mbajtëse. Po i vendos pra këtu çesja që mos ti hap kot. Edhe po ju tregoj të nxjerrën e madhe, që të nxjerrja e madhe i ka këto këto si mbajtëse në vend të bishtit, domethënë. Kjo është të nxerja. Më pëlqen shumë shkëqimi që ka një të nxerja e re, se pas taj filloj në bëhen në zihen. Po, më ndoj që është shumë e mirë. Është e hollë në fakt, nuk ka shumë, po bazamenti nuk e ka kesh. Si që mund të shikoni këtu. Unë se do bine një gjithë madhe këtu, se shumicën e gjellë dhe e pëjtë e ka jo multi-cooker i Delimano, si të në në shqipitim i Delimano nga firma. Po multi-cooker quhet ose pressure cooker që aty bëj gjitha gjellët sepse bëhen shumë lehtë edhe këtë nxjerrje që ka jo brenda shumë mirë nuk ngjit. Këtu nuk besoj që do bëj shumë gjellë, po thjesht në një gjë që mund të më duhet ose të zinë në një makaron, në një oriz. Kjo ka dhe këtë kapakun e qelqit që ka dhe një dorez po që s'ka kam vënë, por më pëlqen. Duket shumë lezetshëm dhe më pëlqen që e mora set sepse kam shumë qejf kur erën te kuzhina të kombinojnë me njëra tjetrën. Kjo është nxjerrja e dytë që bishtin duhet ja montojmë, sepse ka bishtin si tigan pak a shumë. Është e thellë edhe duket goxha materiali mirë. I njëjti material me nxjerrjen e parë, ka dhe kjo kapakun e qelqit që prapë mbajtësen këtu duhet ja montojmë. Por më pëlqen madhësia, është madhësia mesme nga këto që kemi këtu. Dhe kjo e vogla është kështu dhe kjo duhet montuar bishti këtu, po kjo nuk ka kapak sepse është shumë e vogël. Edhe në këtu besoj që do bëjmë gjëra shumë të lehta, shumë të thjeshta, nuk besoj që do të përdoret shumë për të bërë gjëra që duhet kapaku. Po edhe po u desh i vendos këtë kapaku në aset mesme se edhe rregullohemi domethënë.
pessoas daqui hoje super cute, a Vogel, era fixe. Në gjithë, dhe më kombinon në gjitha këto që kemi marrë. Ika dhe tangjerët, më ndoj që me tangjerët të bëm pun të mirë me të shmimin, se ishën shumë lirë. Okay, shumë letra paketimi. Këtu pas ka prapë nga këto, që kështë në fillim, që në gjenjë si letra buke. Ok, që e që dhe këta. Edhe këta, ok, tani kemi të gjire që janë të paketuara kështu në veç e veç, por në plastik. E para është një thik, më duhet një thik për që përderë për qëruar ose për të prerë gjyra me dorë, të më thënë, jo gjyra që i prerë në tras, sepse këtu të shpia ishin 2 apo 3 thikat më dha që janë thika shumë të mprefta dhe që i përderë për të prerë qepën ose mishin ose perimet, po më duhet një gjë për shumë për të qëruar një frut, edhe duhet një thik të vogël, këshu që pashtë të dhe kjo kështë review shumë të mira. Ishte 29 krona që i bje dikut e 4.5 euro, kjo thika, edhe më duket kualiteti mirë, tani ta hap ta prek qik në dorë. Unë më paka shumë se kjo thika kisha dhe të këshpia vjetër, kështu që e di paka shumë se si janë këto thikat, po për sigurit ta hapëm. Kjo që në qik e vështirë për të hapër. Do t'ja presesh këta. Ok, në shumë të gjerë. A të s'ka këshu me një gërshërë? Një ngërshurë, s'ka ju të përbënjë me të? Nga, kjo të. Pak e përdora këtë thikën nga ato seti që të regovan për para, që të hapja këtë thikën, sepse e kishtë paketimin shumë të vështirë për të hapur, po më në fund të hapa. Ta nxjerr tani që këtu. Ok, më dështë ta... Dështë ta e këta që këtë, ose më ka nxjerr më ndërë. Ok, të heqim një letën, të heqim dhe thikën. A më zotim, mos prezentuar në kone me të. Ok, më të nëzirë, a, që në hem prekët. Më në fundë nëzërëm të thikën, ja si është, besoj që duket. Êshtë masi shumë e mirë për të mbajtur në dorë, për qëruar diçka, është fiksë. Duket e më prekët, ka maj, këshu që e përdorë dhe në njëherë, e keni parë së qyë që kushërën mollën, du t'ja heqish me maj atë pjesën brenda. Dhe shumë e letë, shumë e mirë, më përqenë shumë disi janë dorë. Mendoj që ja vlen si thik për të... Që do t'a përdor shumë, se unë e përdor shumë... Këto thikat e dorës më të hynë shumë në punë, dhe me qenë se kemi vetëm një, kjo do përdoret në maksimum. Edhe kështu, kjo më pëlqen shumë, për 4.5 euro mendoj është shumë mirë për cilësin që kam. Atere, kemi dhe këtu disa peceta kuzhine, që janë të bëra kështu role. Këto ishin 4 peceta më duket, 4 euro, 89 krona, 3.5 euro, gati 4 euro, të 4 ta. Janë 4, po? Po. 4 cop. Janë, këtë lezë që me kam pasur një sikjo në këtë pattern, sepse këtë të IKEA se shumë paka shumë gjitha në këtë pattern, gjitha në këto pecetat. Edhe më duheshin për në kuzhinë, sepse kur la në enë edhe duhen për të thare enë ato se duart. Ti hap njërë të shohë. Kështu janë të kolla, besoj, po sa për rëtë pun që i dua, unë janë shumë njërë. Do me thënë një nga këto është gati 1 euro ose 90 cent. Okej. Në zeqëm, edhe madhësia është e mirë, nuk është asë madhe asë dhe vogëj. Edhe më pëlqenë shumë që nuk harrojnë asë njërë t'i vendosin këto për t'u varur, sepse sigur që do varet nuk do t'i lëshë në tokë. Edhe me ndoj që është një variant shumë mirë për peceta kuzhine. A, okej, paska pattern të ndryshme, kjo është me kuadrata, kjo është me vija. Nice, më pëlqen që nuk janë njësaj gjitha. Ndërko kjo tjetër është me kuadrata më të vogla. Okej, lezeqëm, edhe njërët më pëlqenjë sepse gjitha janë njësoj, njërët neutrale, po kjo paska vija, po i ka vija të ndryshme. Okej.
shumë cute, më përqenë të gjitha, dhe se cila nga këto kushtoj, si që tash, gati 90 cent, që është shumë shumë mirë. Dhe gjitha e fundit është kjo kutia me gota. Mëra dhe gota për të piruj, sepse nuk kemi për momentin. Edhe... A këto ishin një komplet i gjithi, nuk ishin veç e veç gotat me cop. Edhe mëra 6 gotat, si që është komplet i vetë. Njën gota shumë të thjeshta qelqi, por mua më pëlqejnë. Edhe këto ishin 6 gota. Ndoshta dhe gotat ishin aty diku tek 90 cent 1 euro një gotë. Kështu që këto mund të ketë vajtur 5 euro një gjë tjetër. Okej. Okay. Paketimi që më shumë i sigurt, këtu janë 2 gota, të tjerat janë akoma të paketuara në tutje, po po nxjerr një. Janë gota të tilla. Nuk janë shumë të gjata, por që nuk besoj që është problem sepse unë për ujë dua dhe nuk do mbushim shumë ujë një herësh. Shumë të thjeshta, ngjajnë në fakt me filxhanët, tjetër. Ngjajnë në dizajn shumë me filxhanët, ja filxhani ja gota. Kjo gota në fakt është pak më e ulët se lartësia e filxhanit, po mendoj që shumë e lezetshme dhe më pëlqen kjo prerje gote. Më duket shumë e bukur edhe më duket bukur në tavolinë, edhe në dorë. Mendoj që shumë mirë dhe xhami në fakt i gotës më duket pak më i trashë se i filxhanit, ose gabojmë. Ja, një sajnë dështë, një sajnë. Më duka shumë të ngjashme, thjesht kjo është si një gotë me bisht, ka që ka ndryshim. Por më ndoj që ja vlen dhe gotat më pëlqejnë shumë. Pas po hap të tjerat, më qenë se janë e njëjta gjë, thjesht po ma tregoj kështu në kuti. Edhe ka që ishin gjithë gjërat që morëm. Kjo ishte gjithë holi i IKEA-s. Jam e lumtur me blerjet që bëra, më pëlqen shumë stili IKEA-s, këtu stili skandinav është pak a shumë njësoj dhe të Jysku, dhe të IKEA dhe të dyqanet tjera që mund t'jenë ndoshta dhe kualitet më i mirë, po IKEA të pak të nështë e lirë edhe kur të duhen gjyra mund t'i gjesh shumë left aty. Kështu, në që pëse keni përvuar me një gjë nga këto që kam bler dhe unë, më thoni një kam pëlqyrë se kam pëlqyrë dhe lini një koment poshtë. Unë jam shumë e lumtur që tani më kompletua kuzhina dhe mund të gëtuaj, se deri tani nuk gëtuaj dot asnjë gjë tamam, se nuk kisha gjëra që më duheshin. Edhe kështu, ndoshta videoja tjetër do jetë një apartment tour, një tour i apartamentit të ri, sepse jemi duke mobiluar dhe akoma nuk kam mbaruar, por është një hapësirë shumë e lezetshme dhe neve po na pëlqen shumë, kështu që kur të mbaroj ndoshta me mobilimet e nevojshme fillimisht, se për të mbaruar tamam do kohë. Por të paktën të vëmë një tavolinë se jemi duke ngrënë për komodina. Atëherë do ta bëj, do më thotë të marrë një tavolinë, një divan që të kompletohet pak a shumë shtëpia, do ta tregoj. Këtu po mbyll video, shpresoj që ju ketë pëlqyer, nëse jeni si puna ime që ju pëlqejnë videot me unboxing dhe me gjëra të reja dhe sidomos me gjëra për shtëpinë, mendoj që kjo video ishte për ju. Mos harroni që të bëni një like, një subscribe dhe lini një koment me çfarë të doni sepse unë gjithmonë ju përgjigjem atë poshtë. Faleminderit që ndoqët videon dhe shihemi përsëri në videon tim të ardhshëm. Mirupafshim.